Po çdo mëngjes, por në fakt sot do të lidhet këtu në studio Noa. Beatrisa, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë fillimisht. Përshëndetje Adelina, për ty dhe për të gjithë shikuesit e studios A, është po ashtu kënaqësi edhe për mua që përveç emisionit mëngjesit alarmit, pra me qenë pjesëmarrëse edhe studios A, fillimisht deshta me thonë që këngën që sapo e dëgjum duke përfërmu Florenti, po përshtatet shumë me motin që e patëm deri këtu, pra e patëm dillin, që tash veç e ka nisë me ikë, edhe që konsideroj kështu kohën më të mirë pas ditës që me dalë në sheshe dhe me shiju me shoqni do e pini kafe ose diçka tjetër. E po që tash po e shijon pak më ndryshe. E tash arsye ja pse kemi dalë të sheshin. Pak më ndryshe. Po ta sheshin më ka bërë ashtu si shtëpia jam, ja kështu që edhe sheshin e shijoj njëjtë. Edhe arsye ja pra pse kemi dalë të shesh, është ngritja çmimeve të disa produkteve ushqimore këtu tek ne në Kosovë, e që sipas komenteve që ja kemi nisë duke i pa pra në rrjetet sociale, kemi pa që ka disa reagime prej tyre, kështu që ne po vazhdojmë dal nga dal të merinorin që jemi sot, edhe të pyesim se çka mendojnë për ngritjen e këtyre çmimeve edhe si kanë diku tek ata. Hajde të shohim disa prej konsumatorëve. Do të thotë siç po e shihni. Po, edhe besoj siç po e shihni edhe ju sheshin e kemi të mbushur plot në këtë kohë, edhe po besoj që kemi me marr disa përgjigje. Ashtu që kemi çef na. Përshëndetje. Pazion për gutë. Për gutë, a? Për gutë. Okej. Nuk e nesë me kam të marë, Adelina. Përshëndetje. Kërë vetëm A keni dëgju që janë rritë? Nuk jeni të Kosovës? Jesim, Maqedonis jemi. Maqedonis. Po, faleminderit. Mirë se keni ardhë. Po, vazhdojmë edhe pak. Përshëndetje zotni. Adelina, nuk e di pse më duket zakonisht bashkë ka më shumë persona në shesh. Ma me vështirësi ndalem. Bashkë ka më pak kur është moti më i vrant, ashtu më lehtë më i me kap edhe me bisedu me ta. Hajde ama të shtirion që të tarte pas ditës atë mëngjesit. Ta shohim. Përshëndetje. Të shohim se çfarë mendojnë qytetarët, vetëm fillimi është tash për Beatrisën në shesh, të shohim se çka më mendojnë ata. Rritë çmimet e disa produkteve ushqimore këtu në Kosovë. Disa po, disa. Si vlerësoni ju, çka mendoni për këtë ngritje? Po pandemia ka ndikuar se cilin produkt për më u bu ndryshimet. Si mendoni që ka me ndiku tek ju, tek qytetarët edhe sa mundemi me përballu si çmime? Po prejke të se cili se të ardonat nuk janë në rritë, do me thoni janë që ato pagat të ardonat e njëta, po shmimet po ndryshojsh dhe ere ma shumë po rriten, edhe se cili ne prej konsumatorin që i përdor ato produkte. Për këture produkteve që veç ju kanë rritë shmimet, paka shumë, a janë produkte që i konsumoni shumë edhe që keni me vrejt pra shumë dalimin në qmim? Po në rrasë janë produkte që konsumohen për det, po në rrasë janë produkte tjera si produktet e luksit, ato ma nuk kanë dikem. Pande e qëmë, kalon që të mirë. Për ndryshe, qmime që janë gritë më shumë të janë të produktet si mishi, qumë, shtedjathe, vezët, vaje edhe sheqeri, pra që janë produkte bazike që gjithë i përdorim, kështu që besoj se vrejë të qytetarët. Përshëndetje. A keni dëgju që janë ngritë të çmimet e disa produkteve ushqimore? Po, kemi dëgju. Si i keni pritë ju, personalisht? Po, e shumë më thonë, të mirë asë janë gjdo së që në rritët, po, që me bo? A me ndoni që janë të përbalushme për ne qytetarët? Po, nuk janë të përbalushme, po, pa punësi e madhe, gjdo së janë... Si kanë diku të kjo, të kë familja? A keni dëgju pa reagime prej shokve apo prej dikuj tjetër për këtë pjesë? Po janë, si janë mirë së orën, dhe shmime të gjithë sanë shka të ndryshën në ekonomijës, është të na përbalushme është shmime të larta. A me ndoni që një kësish me rritjen e shmimeve të produkteve, duhet me rritë edhe pagat?
Po, normal, në vendet e zhvillume, po, është ndodha e punë, po, tek ne nuk ka industria, s'ka diçka se punën fabrika, diçka këtë, në për privatizm është problem. Faleminderit shumë, kalosh. Gjithatë mirë, kalosh. Përshëndetje. A keni dëgju për ngritjen e çmimeve? Nuk po ka vakt. Nuk po ka vakt. Ta kësha sugjeru Beatrice me i pyt disa mosha më të mesme. Ata po mduket bëjnë më shumë blerje për shtëpe dhe produkte ushqimore. Kështu që të shojmë se që ka mendojnë zonjat dhe zotrinjt e moshës më të mesme. Ndështë ata munden me nadhon përgjigje pak më të sakta. Ndregull, Adelina. Përshëndetje. A keni dëgju për ngritjen e çmimeve të ushqimit? Po vazhdojmë pra po e provojmë më shumë atë moshë. Edhe deri tash Adelina ja nisën edhe qytetarët e pas ditës me uratu me mu. Qysh kanë ndikute të këto rritje të çmimeve? Në fakt, unë edhe si studente, kështu nuk o që nuk më bjen me bon kështu blerje për shembul për banes, mirë po deri tash nuk është që e kam vrejt shumë, se nuk më ka ra deri tash me bon ashtu shopping shumë. Mirë po, normalisht që edhe kam e ndiku, se janë produkte bazë që edhe unë i përdori për përgatitjet ushqimit, kështu që ndikojnë. Mirë po e shohim tash tutje. E në fakt, një rënje çmimeve është vrejt veç të perimet. Veç të perimet kemi pasë të zbritje, jo në produkte tjera. Përshëndetje. Adelina, a përgatit ju kështu shumë ushqime, a ke vrejti dhe një dalema, a bën shopingun? Në fakt, unë bëj shopping, por nuk është që e kom vrej dalimin e çmimeve, sepse nuk kom bo shopping gjatë fyre ditëve të fundit, që veçan ngrit çmimet. E kom blej për një muj, të thonë. Njëjtë edhe për mu. Kom blej mikser, po nuk është që janë ngrit çmimet e mikserave. Të kuptaj. Prej lajmeve kemi marrë verë, se kështu vetë, po ndokët si mi kanë të e ditë njëherë. Nëjse tash ma kujtu në prej regjis, dje pas nga bo shopping, Beatrice. Por nuk e kom ditë se mu ka bo qaqë të vejtë fatura. A tash e gjetën me ta të regu këtë lajmë të keqa. Me disa misionit. Po vazhdoj pak me qytetara. Përshëndetje, a keni dëgju për ngritjen e çmimeve të produkteve ushqimore? Nuk flasë Shqip. Faleminderit. Nuk flasë Shqip. Përparësia ka njerë me dojnë me kamerë, mikrofonë në shesh, është që ta në shuën rrugën krejtë, Beatrice. Përshëndetje, a keni... A jeni të lirë? Not from here. Okay, thank you. Nuk e di që shumë të i qëllu disa persona që nuk për e flasin Shqipen, kështu. Përshëndetje, a keni dëgju për ngritjen e çmimeve të produkteve ushqimore? I don't speak Albanian. Okay. Vasaksi? A fën një Shqip? I ka nuk Deutsch. Okay, thank you. Kënë zimi auf Deutsch, i përzecëm i dhe? I cannot speak Deutsch. Oh. Bye. Krejt po më nukët që ke shako bre orës kërë. Krejt. Ja, për anglisht me bisedu, për gjermanisht, jo, hala. Edhe në këtë ko ma shumë për i vrejt që kemi ma shumë tri, duke jetë, ndryshe për i mëngjesit. Përshëndetje, a keni të që... Nuk ka ko. Përshëndetje. Hello, I speak English only. Okay, thank you. Adeline nuk e di që ka o puna sot. Nuk e di a jeni të vëjnë umru. Deri ta që pas persona të që nuk flasin shqip. A jam Kosova, ku am?
Shkum gati të fundi i sheshit. Ku janë shqiptarët? Veç për i shotu, tu e largu anën, për për më shohin. Përshëndetje, a keni dëgju për ngritjen e çmimeve të pushimit? Po i pyes sa dy zotrin këto. Përshëndetje. A jeni mirë? Si ti po na fol? Ja, ja, unë. Dyt, apo foli me dyt? S'po ju vrej, dy javë. A që s'po ju ndoj heq, pra. A keni të gju që janë grit, pra, çmimet e produkteve ushqimore të tek ne, të ditë e fundit? Vete këtë djalin se kërë në këtu. Të kalë zamanija. Dhe ku jetoni ju? Jo, unë jetoj jashtë, bëllë. Nuk po muj me i marrë vesh bashmirë. Që sa ku jeni këto? Shmimet. Po që një 2-3 muj ditë. Apo? Hajde të bojmë një kasi me shmime vatje dhe të shmimet. Mas jeni për një koqë. Po nuk i vrejë në shmimet se nuk i di sa kanë qenë. E sa i janë. Ashtë diska palët gjekshme. Si është dalimin me shmimeve këto në Kosovë me atje ku jetoni ju? Dalimi ka diferencë të madhe. Se është jeta tjetër. Të ardhëna do të mundan bazë korpës të konsumatorit, jo, kujna të vyjnë ashtë me nda dhe që shdo me nda. Qeveria do të në logarit. E ku është me evoliqme? Me evoliqme? Po. Me evoliqme dihet. Ma mirë se në vend tani nuk ka. E është? Ama, përthu që ka nevoj me pas nërhyrje prej qeverisë të në Kosovë. Me ndryshu disa qëra, po? Normale, gjithë shka dhëtë në kondën kontrol qeverisë. Jo, ashtë rritë benzini edhe tash ka i këqmimet, si thënë plafon, nuk ka kun një kufi. Gjithë kush banë ngritjen basë dëshirës vetë. Pa kur farë koncepti, pa kur farë logike. Edhe sa doni me qëndru në Kosovë? A, në Kosovë, pa të me qëndru për gjithmonë, mare. A, po, s'keni me u këthy? Jo. Ta është që janë gritë shmime, të zoni me u këthy, a? Jo, ta është do me jetu me shmime këtu. Me shmime të reja. Po, pra. E, ju zëtni, si shini këto ngritë të shmimeve? Para, allo, shmime të janë të nalta, po, ta është s'ki që ka bënë. Do të shumë kanë hymë këta ditë. Si keni prit ju, asa keni dëgju reagime prit dikuj tjetër, dikuj ta fërmë? Po shdo njeri pa në kohët në shmime. Dikush të atin hymë 20, dikush 30, po hymë pejtë haunës, kanë në kohën shmime 2 fesh ma strajt, apet. Problem është ka. Faleminderit, shumë falë në qupe, në gumë, kalofshë i sa ma mirë. Kalofshë mirë, falë nesë. Mirë pavshëm. Mirë pavshëm. E patëm një biset mirë, Adelina, me këta 23. Të shojmë edhe në dy mendimet të qytetarëve, Beatriz, nëse ka mundësi, nëse ju e ndërprisim të lidhje të drejtë për drejtë, kurdo që ju e shihni të arsyeshme.